Përshëndetje të ndëruar shikuesin e medicionin e lajmeve në radio televizionin e Kosovës. Ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se të dyja shtetet kanë listë gjatë obligimeve të papërmbushura nga marrëveshjet e kaluara. Derisa ka theksuar përgjegjësitë që palët i kanë për të përmbushur, ka thënë se për Kosovën është ta pranoj draft statutin evropian dhe Serbia të përmbush obligimet e saj të shumta paralelisht, duke filluar nga njohja e simboleve të Kosovës, dokumentet dhe institucionet. Në një intervistë për mediat serbe, Lajçak ka thënë se fokusi tani duhet të jetë në përparimin e zbatimit të plotë të marrëveshjes pa parakushte e vonesa. Gerald Knaus nga Iniciativa Evropiane për Stabilitet tha se disa shtete, përfshirë Francën dhe Gjermaninë, janë duke përgatitur që të bllokojnë një votim gjatë majit për pranimin e Kosovës në organizatën e Këshillit të Evropës. Përmes një postimi në X, Knaus tha se një grup shtetësh po përgatiten të veprojnë kundër rekomandimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, që tha se Kosova ka përmbushur kriteret për të qenë pjesë e organizatës. Aktualisht, disa qeveri të shteteve antare të Këshillit të Evropës, përfshirë atë të Gjermanisë dhe Francës, po përgatiten të bllokojnë një votim në maj për pranimin e Kosovës, duke injoruar rekomandimin e Asamblesë Parlamentare të dhënë në prill, shkroi Knaus. Komandanti i KFOR-it, Generali Oskan Ulutash, ka bërë të ditur se kjo forcë është e gatshme për parandalimin e çfarëdo rreziku që do të mund të ndikonte në situatën e sigurisë. Ai ka vlerësuar se KFOR-i vazhdimisht monitoron të gjitha zhvillimet në veri për të siguruar një mjedis të sigurt për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme. Në një intervistë për Kosovo Online, ai ka deklaruar se KFOR-i është i përkushtuar në parandalimin e çdo rreziku që mund t'i kanoset Kosovës. Sot po shënohet në Kosovë dita botërore e zjarfikësve në shenjë të respektit për punën dhe sakrificat që bëjnë zjarfikësit për të dalë në ndihmë qytetarëve në raste emergjente. Për ta shënuar këtë ditë, zjarfikësit kanë parakaluar me automjete në rrugët e kryeqytetit. Drejtori për siguri dhe emergjenca në komunën e Prishtinës, Lulzim Fushtica, në këtë ditë u zotua se do të mbështesin misionin dhe mirëqenjen e zjarfikësve. Ndërsa kryetari i sindikatës së zjarfikësve të Kosovës, Muharrem Beka, theksoi se kjo ditë ata i gjenë me probleme, sikur se statusi i tyre i pa definuar. Dita botërore e zjarfikësve shënohet çdo 4 maj e themeluar në vitin 1999 pas vdekjes së 5 zjarfikësve nga një zjarr në Australi. Komandanti i brigadës së zjarfikësve në Prishtinë Malgashi thekson se disa nga kërkesat e zjarfikësve tashmë janë plotësuar për ka potencuar mungesën e personelit si një nga çështjet që nuk janë zgjidhur ende. Brigada e zjarfikësve në Prishtinë ka dy çështje kryesore që më së shumti ndikon edhe i kemi mungesë, ato janë numri i personelit dhe vjetërsia e automjeteve. Këto kushte tjera kanë lëvizë për së mari, për shembull i plotësuar edhe disa prej kërkesave të cilat ne i kemi pas, fol vullnetet edhe të kryetarit për parim Roma, i cili prej vitit 2023, që nga janari i pagu 3 lloje të kategorive të urve shtesë, urt e natës dhe urt e fesos zyrtare. Gjithashtu nuk e kemi bërë shumë publike, por me 1 mars ka fillu që të na jepet edhe shujta e ngrohtë për 3 herë në ditë, për ata ditë ndrimin që janë 2 herë dhe ndrimin natës 1 herë. Ka kaluar një muaj prej kur ka hyrë në fuqi ligji për rregullat e trafikut të rrugor, ndonse është herët ekspertë të komunikacionit nuk mendojnë se ky ligj mund të ketë ndonjë rezultat edhe në të ardhmen. Qytetarët kanë qëndrime të ndryshme sa i përket zbatimit të këtij ligji. Vetëm brenda 24 orëve të fundit, nga policia ka njoftuar se në vendin tonë janë shqiptuar 2005 tiketat trafiku. Në hyrjen në fuqi, qytetarët kanë mendime të ndryshme rreth efikasitetit të ligjit të ri për rregullat e trafikut rrugor. Këto rregulla të reja me këto ndëshkime ka stash, pra, mendoj se veç kanë me demoralizu qytetarën qoftë në aspektin e punës, qoftë në shumë aspekte tjera, për shembull ka me kriju një nervozizëm, një stres, një kompleks. Besoj ka me pas efekt shumë. Vetëm shkaku që i kanë rrepsuar domon masat, besoj ka me pas efekt më shumë. Ekspertët e komunikacionit thonë se ky ligj nuk do të ndikojë në përmirësimin e gjendjes në trafik. Pa marr parasysh gjobat psikologjisë, nuk është që është rrit edukimi në vozitje, nuk është punuar në drejtimin e edukimit në vozitje, edhe nuk është punuar ndonjë plan
edukativ që të jesë e përket pjesëve që janë rritë gjobat në këtë pjesën e komunikacionit. Ky ligj, ose këto dënime që janë rritë, nuk kanë kalu në për fazat e duhura të rekomandimeve si pas ekspertave që e shofin si do të shkohet. Pra, do të me kalu në për fazën e edukimi drejtuze të automjetëve, pas daj do të me kalu fazën e reklamit për mes televizion e radiove tjera, që ka fillu mu zbatu, edhe faza tret është, faza edukative unë që i tham, që drejtuze të automjetëve minale dhe mi të regu se ka mosa represivi e në rritë dënimet. Ligji për trafikun rrugor ka hyrë në fuqi para një muaji. Interesimi i qytetarëve për të investuar në kriptovaluta vazhdon të jetë i madh në Kosovë. Mirpo njohës të fushës thonë se numëri i madh i tyre po bien prej platformave mashtruese. Ekspertë të teknologjisë të kriptovalutave presin që kuvendi të miratoj sa më shpejt ligjin që do të regulon të këtë veprimtari në mënyrë që të luftohet shpërlarja e parave. Ka pothuaj se një dekadë që merret me kriptovaluta. Gjatë viti 2014, Milot Mehmeti kishte nisur të informohej më shumë rreth tyre e pastaj edhe kishte nisur investimin, që nga atëherë përfitimin nga to ka gjatë gjithë kohës. Unë kam fillu në vitin 2014, mas pari me lezu për kriptovaluta, tani kam fillu me konfiguru pajisën të amë të kompjuterit me mihin e kriptovalutave, edhe pri asoj kohë, dhe me thonë, në kam përfitime prej kriptovalutave gjatë gjithë kohës, përshkak se mirëna me to. Me gjithat investimi në asetet më të rrezikshme në botë mund të rezultoj me humbje të mëdha për shumë kë. Ka shumë kriptovaluta që japin shpresa dhe disa për të platformave që tash që kënë të fundit për të mashtrimeve, po është shumë rëndësi me kuptu edhe me ditë pak ma shumë për ekonomi, edhe me kuptu që nuk egziston asë një sen në botë që mundet me të ofru ty 1% fitim ditor. Dhe me thonë, momentin që dikush ofron diqka që është ma e madhe se 1% fitimin ditor, atëre dojtë me ditë gjithë që është mashtrim. E për ta reguluar tregtimin dhe posedimin e kriptovalutave në Kosovë, Komisioni për Ekonomi ka miratuar të ejtë në draft ligjin që do t'i përcaktoj kornizat e kësaj veprimtarie. Njohësit e kibernetikës presin që përmes ligjit të parandalohen mashtrimet e shpërlarja e parave. Po besoj që kam ndihmu shumë në mbrojtjen e shpërlarjes parave, për shkak se edhe nëse porat ku është që na vendos diku në kriptovaluta, institucionet e zbatimit të ligjit kanë të drejtë me kontaktu këto dhe me thonë, ok, çdo pore janë bart në çdo vallet, a mundesh më identifiku me çet profil ose me çet pasaport i kujt ai takon ai vallet. Kështu që tash është ka bota e lidhje, edhe pse koncepti i decentralizimit ka nis ndryshe në bazat e para, po tash është më shumë ka centralizohet me qëllim që më adaptu për institucioneve, gjithmonë me qëllimin që më luftu terrorizmi, më luftu korupcionin edhe këtë të kërit e këshia. Kriptovaluta është para digitale e cila përdoret për shërbimet të zakonshme dhe blerje të madhrave. Sekretari i Jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar Lordi Cameron ka thënë se i takon Ukrainës të vendosë si të përdor armët britanike dhe këmbëngulli se ajo ka të drejtë të godas objektiva në territorin rus. Gjatë vizitës në Kiev, sekretari i Jashtëm britanik Lord Cameron tha se Mbretëria e Bashkuar do të siguroj 3.75 miliard dollar në vit për aq kohë sa të jetë nevojshme. Ashtu si Rusia po godet brenda Ukrainës, ju mund të kuptoni plotësisht pse Ukraina ndje nevojën për të siguruar që po mbrohet, tha Lord Cameron. Rusia dënoi atë që e quajti një deklaratë tjetër shumë e rrezikshme. Deri më tani Mbretëria e Bashkuar në përgjithësi ka lënë të kuptohet pa e shprehur qartë se armët si raketa me rrezë të gjatë Storm Shadow duhet të përdorim vetëm brenda territorit sovran të Ukrainës. Ka pasur disa shembuj të përdorimit të tij të suksesshëm në krimene pushtuar nga Rusia, duke përfshirë kundër elementeve të flotës ruse të detit të zi. Megjithatë, pas zotimit të kryeministrit Rishi Sunak për t'i dhënë Ukrainës 3.76 miliard dollar ndihmë ushtarake çdo vit për të ardhmen e parashikueshme, duket se Lord Cameron donte të theksonte se i takon Ukrainës të vendose çfarë të bëjë me atë. SBA thuhet se i ka kërkuar Ukrainës që të ndalojë sulmet e saj ndaj rafinerive të naftës në Rusi, nga frika se mund të provokojë një
përshkallëzim në konflikt. Forcat ruse kanë kapur disa fshatra në Ukrainën lindore gjatë përparimeve të fundit, duke përfituar nga mungesa e armëve të Ukrainës. Një vit më parë, Mbretëria e Bashkuar konfirmoi se kishte filluar furnizimin me raketa lundrimi me rreze të gjatë Storm Shadow, me një rreze prej më shumë se 250 kilometrash. Në banatorën e një spitali të Belgjikës ka nisur përdorimi një pajisje e cila u ndihmon farmacistëve për të përgatitur sakt ilaçet e porositura nga repartet nëpër spitale. Gabimet që mund të ndodhin gjatë përgatitjes së ilaçeve të porositura mund të jenë katastrofale, prandaj ato duhet të jenë zero. Furnizimi me ilaçe i reparteve e njësive në një spital nga banatorja qendrore nuk është punë e lehtë. Gabimet mund edhe të ndodhin e pasojat mund të jenë katastrofale. Për të eliminuar plotësisht një gabim eventual në një spital në Liege të Belgjikës, ka nisur testimi i një instrumenti që është quajtur lentja e lidhur. Je vais pouvoir aller sélectionner la quantité qui est affichée sur mon écran et Kjo pajisje apo ky mjet u ndihmon farmacistëve për të përgatitur porositë për ilaçet. Shkalla e gabimit në Hôpital de la Citadelle aktualisht është 1 në 100. Ky instrument përbëhet nga një ekran i vogël i gjatë rreth 2 cm që është e vendosur apo e lidhur në një lloj shiriti për kokë. Ajo vendoset para një ritësy dhe është e lidhur me një pajisje tjetër, sikur ordore, me të cilën bëhet skanimi i ilaçit për të vërtetuar se është ilaçi i duhur. Qëllimi i këtij sistemi është zvoglimi i mëtejshëm i gabimeve të mundshme që lidhen me listat e porosive. Këtë pajisje, sipas planeve, do të duhet ta përdorin të gjithë farmacistët në të gjitha spitalet deri në fund të këtij viti. Ndërruar shikuesi, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.